Pas mbajtjes së mbledhjes së KKZ-s, Komisioni Zgjedhor ka marrë vendim që të dyja listat i shpallës të pakompletuara dhe ka marrë vendim që në afat prej 28 orësh këto parti politike të plotësojnë dokumentacionet e kërkuara nga KKZ. Kryetari i KKZ-s për RTV Aldi sqaron këtë vendim. Zgjedhjet lokale për këshilltarët e Kuvendit Komunal Kreshev janë shpallë me 6 nëndorë dhe 10 ditë prej këtij afati për momentin i kemi dy lista zgjedhore të pranuara. Lista e Alternativës Demokratike dhe lista e Partisë Demokratike Shqiptare. Në ora 13 është mbajt mbledhja e komisionit dhe komisioni i ka refuzu të dy lista zgjedhore për shkak plotësimit të formularëve në formularin e zgjedhjeve që mbështesin partinë në fjalë edhe duhet plotësohen numrat e letërnjoftimit. Për momentin, domethënë, nuk kemi shpallur asnjë parti, asnjë subjekt politik që merr pjesë në garë. Komisioni vetëm e ka konstatuar domethënë pa rregullsinë e listave zgjedhore të dorëzuara. Vendimi është konstatuar se asnjëra listë zgjedhore nuk i plotëson kushtet ligjore për të shpallur. Hapi më të qeshëm, presim plotësimin e dokumentacionit, presim e listave, do më thënë që i përmbushin kushtet për shpallje, listat tjera që janë gati të i mledhur në nënshkrimet në për popullat, edhe përshkak se tash nënshkrimet duhet të notarizohen. Ka gabime teknike se nuk janë hudhur numrat e letërnjoftimeve në listën e zgjedhësve, do më thënë që e përkrahim partinë politike. Nuk kemi shpallur ende asnjë subjekt politik i cili ka marrë numrin. APN në afat shumë të shkurt ka plotësuar dokumentacionin e kërkuar nga Komisioni Komunal Zgjedhor dhe i ka dorëzuar pranë Komisionit Komunal. Bashk me Partinë Demokratike Shqiptare, po një kohë shumë të shkurt, ne kemi qenë para atyre në Komisioni Komunal Zgjedhor, i ka shqyrtu ato listat tonë dhe ka gjetë disa gabime edhe tek ne, edhe tek Partia Demokratike Shqiptare. Për mes ligjit, na ka ofru një mundësi 48 orëshe për mi përmisu ato gabime. Ne kemi qenë më fleksibil, brenda një ore i kemi përfundu edhe ato gabime që janë vërejt prej Komisionit Komunal. Tash mund them, ende pse nuk është shpallë sërtërisht, po jemi gati dhe në këto zgjedhje si subjekt do të garojmë me numri 1. Besojmë që brenda 48 orëve do të ketë një vendim edhe prej Komisionit Komunal.